Sikur se ushtria jonë që dëshmohet e na bën krenoar çdo herë, edhe policia e Kosovës, e cila së fundi u përball me angazhim të shtuar nga zhvillimet në veri të vendit, ka treguar për kushtim e vendosmëri për ta ruajtur rendin dhe ligjin, por mbi të gjitha për ta ruajtur sovranitetin në çdo cep të Republikës së Kosovës. Këta vajza e djemë janë pasardhësit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët e kthyen dhe e mbrojtën dinjitetin e popullit ton, prandaj faleminderit secilit veç e veç. Forca jonë është profesionale dhe e gatshme kurdo në mbrojtjen e sovranitetit dhe paprekshmërisë në territorit të Republikës sonë. Andaj sot, së bashku me ju qytetar të nderuar, do të kemi mundësinë që ushtrison e policison t'i themi së bashku faleminderit gjatë këtij parakalimi. Si shoqëri dhe si shtet, i detyrohemi ushtarëve tanë e policison si dhe sakrificës të tyre. Ata janë veshrim i vetmohimit dhe i shërbimit. E pavarësia jo nuk është vetëm çlirim nga robria, por edhe përpjekje e çdo ditshme e jona për një shoqëri të bazuar në drejtësi, barazi dhe prosperitet për të gjithë qytetarët pa dallim. Periudha në të cilën po kalon shteti ynë në këtë kohë të sfidave dhe kërcënimeve globale, shton nevojën e bashkimit tonë në një front, në të mirë të Republikës, sepse vetëm kur jemi bashkë, jemi të suksesshëm. Republika jonë është e shenjtë dhe ne duhet ta trajtojmë dhe ta ruajmë si të tillë. Republika e Kosovës është e përjetshme, siç do të jenë të vazhdueshme edhe përpjekjet tona për ta fuqizuar atë dhe për të vazhduar për të ndjekë krenar me shtetin, i cili është interesi ynë mbi secilin interes tjetër.